Nesër është festa e Shënmëris, një ritual i përvitshëm dhe një ditë festive për zvërnecin dhe nartën. Ky i fundit fshat me komunitet të besimit ortodokse vetëm 2.5 km nga Vlora. Ura që të çon në manastirin e zvërnecit në nartë të Vlorës është kthyer në një rrezik për kudo që kalon aty me dëshirën për të vizituar manastirin që lidh ishullin me lagunën e zvërnecit. Struktura prej druri e urës është dëmtuar nga uji i kripur i detit, ndërsa dëmin më të madh i ka bërë stuhie 19 korriku që ka rrëzuar rreth 30 metra gjatësi të saj. Ura e manastirit është ndërtuar në 96-ën me fondet të kishës ortodokse dhe do tjetë sërish po kjo e cila do të bëjë investimin për të ndërtuar tërsisht atë. Përfaqësues të kishës ortodokse në Nart kërkojnë rregullimin provizor të urës për festën e 15 gushtit. Se atje është një diçka e rrezikshme dhe nuk duhet kalojnë dhe madje kemi bërë dhe një informacion zyrtar dhe Komisariatit të Policisë Vlorës të paktën për festën e 14 gushtit, 15 gushtit që është fjetja e Shënmarisë, për të marrë masa paraprake mos kemi ndonjë incident jo të dëshirueshëm. Ka një moment që ajo duhet riparuar totalisht sepse është një gjendje kritike, pavarësisht ushtrimeve të pjesëme që është bërë vit për vit nga ana e kishës. Manastiri i Zvërnecit është ndër destinacionet e preferuara nga turistët, por mungesa e urës ka bërë që ata të mendohen dy herë para se ta vizitojnë këtë objekt kulti.